No one's out here and I was not followed. Love, love, you're already home. Party's over and you don't look so good. Baby, sen ani lately, shkundi muj shpom, edhe dhe i treti. Sanet po ndrojnë të munu më koni njeti. Hoj është jami, ama jo vash i kejti. Lejti, shoqet që të thujnë si avlejti. Shpejti, të harojnë si të bojnë frer për veti. Mas leti, ishkon mi dhonë, fonë ma. Para se me pas, diqka ma shumë na. Apo të kujtona, të kom shka këtu dhe dhimbje tënë këtë kona. Së kom shka shpjegona, veç po sigurona. Që je mire dhe me njëherë po largona. Rrugve me shi, komër shumë ftoft edhe s'ka dashni. Eram refart, jetë shpejt s'tu hi. Unë e pres me këlli. Apo një është edhe ti vetën. Sigur unë e i tretën. Tu e një fajtur vetën. Që s'muna me ta ofru unë e ty. Jetën e ondrave, shtigjeve tarta. Brigjeve t'kaltra, jo distansave t'lakta. Lot dhimbje, lot faqe tua t'lakta. Serish, të dhe mpjaga. Zemër e thyme, kur s'ko mu këthyme të pru të ndime. Vesh me zgju kujtime, edhe pse s'ka mu këthyme këshyru mas shpine. E pranoj t'kum lendu, amo tash s'po të ndoj falje me t'kërku. E vet mja rrug dalje në funu kuptu, humbjen me marrë dhe me ta mu largu. Deri kur t'u ma fal, une në për rrug t'u mu smujt me unal. Smuj me t'ofru dashni, pos fjall për shëndarjen t'u ars pa ta qare pa dal. Krenaria s'po mlem për me kajt në refren. Amo se cëllën fjall që po e thome kam dhem. Kishe kuptu t'ishe kon në kur temo. Su më në me grushtu kër e din s'ndran sen. Mas kik soj dhimje, që e pa të një këtë lidhje. Mora zemër e t'shkru për dit lindje. Me t'i pru do kujtime.